Kur ke qarë për herë të fundit? Sa herë ju kanë lotuar sytë tuaj? Sa herë I keni larë me lotë? Lotë hidhërimi dhe keqardhje, lotët e frikës dhe besnikëris, e lotët e dashuris dhe urrejtjes. A ke qarë për mëkatet e tua? A ke qarë për përgojimin, për bartjen e fjalve, për tradhtin e syve, për lënien e namazit, për zbulimin e trupit, për shikimin e filmave të ndaluar, për dëgjimin e harameve, për gjumin I cili të ka larguar nga falja, namazi, për të burgosurit dhe të burgosurat e muslimanve, për të vdekurit musliman. A I ke lagur syt para ditës së keqardhjes dhe pendimit. A I ke lagur syt para se të flasin syt. A I ke lagur syt përpara se të dalë shpirti. Sa kohë ka kaluar që s'kan lotuar syt tuaj? Kur për herë të fundit I ke lagur syt nga faji dhe mëkati? Zëri I jetimve dhe I të vejave, a nuk ju bën të qani? Kush u përgjigjet apelit të grave të përdhunuara muslimane? Allahu thot, a nuk është koha që zemrat e atyre që besuan të zbuten me këshillat e Allahut dhe me atë të vërtetën që zbriti me Kur'an, e të mos bëhen si ata të cilve u është dhënë libri më parë, e zgjati koha dhe zemrat e tyre u shtangën, e shumë prej tyre I janë jashtë rrugës. Surja El Hadid 16. I dërguari I Allahut, bekimi dhe paqja qoftë mbi të, ka thënë: 7 lloj njerëzish do të hyjnë në hijen e Allahut, atë ditë në të cilën është vetëm hija e tij. Imami, prisi I drejtë, djali I ri, I cili është rritur në adhurimin e Zotit, një njeri I cili është I lidhur ngushtë me xhamin, 2 njerëz që duhen për Allahun, për hir të tij, ata u takuan dhe u shpërndan, një burr të cilin e ftoi një grua e bukur dhe me pushtet për imoralitet, e ai tha: unë kam frikë Zotin. Njeriu I cili jep lëmosh dhe e fsheh atë, saqë dora e majt nuk e di çka dhën dora e djathtë. Dhe një njeri I cili kur e përmend Zotin I vetmuar, I rrjedhin sytë lot. I dërguari Allahut alayhi salam ka thënë: 2 sy nuk I prek zjarri I xhehenemit, syri që qau nga frika e Zotit dhe syri që tërë natën mbetet të zgjuar, duke u ruajtur në rrugën e Zotit. Pejgamberi alayhi salam ka thënë: 2 pika dhe 2 gjurmë më së shumti I do Allahu I madhëruar, 1 pikë loti nga frika e Zotit dhe 1 pikë gjaku në rrugën e Zotit. Kurse 2 gjurmët janë: 1 gjurmë që le njeriu në rrugën e Zotit dhe gjurma që le njeriu duke kryer një detyrë prej detyrave ndaj Zotit. Abdullah ibn Omeri radiallahu anhu thot: më shumë më pëlqen të qaj për shkak të frikës nga Allahu, se sa të jap lëmosh 1000 dinar. Të këtil kanë qenë ata burra. Po kush jemi ne? Prej zemrave të egra. Dëgjoni, ju që keni mëkatet tuaja. Ukbe ibn Amir tha: o I dërguari I Allahut, ku është shpëtimi? Ju përgjigj duke I thënë: mbyllë gojen, rri në shtëpi dhe qaje mëkatin tënd. Qaj, para se të dëshmojnë kundër teje gjymtyrët dhe organet. Qaj, para se të ndalesh në qëndrimin e madh, e pastaj mbreti I madh dhe I gjithdijshëm të pyes: a e kujton këtë mëkat? A e kujton atë mëkat? E ti s'ke mundësi të ikësh nga dhënia e përgjigjeve. Qaj, para se të pyes Allahu yt: a nuk e dije se unë të shihja kur ti bëje mëkate ndaj meje? A nuk të erdhi turp prej meje kur fshiheshe nga sytë e njerëzve
dhe më harroje mua. Qaj, se ashtu si kur robi qanë para pronarit të vetë mëshirshëm, ashtu si kur se qanë fëmija e mëshiron nëna, aq më tepër në mëshiron Allahu, i cili është më i mëshirshëm ndaj nesh se sa nëna jonë. Qaj duke që në seçde, qaj duke u falur, qaj kur je i vetmuar, qaj sepse lotët më të ëmbla janë lotët e pendimit. Qaj pas namazit të sabahut kur njerëzit e tjerë flen, atëherë kur je i vetmuar në xhami, llogarit vetë veten, kujtoj mëkatet, sepse në fund të gjithë ne jemi mëkatar, kurse mëkatari më i mirë është ai që pendohet. Allahu ynë na mbron nga zemra që s'të ka frikë, syri që s'e loton, veshi që s'dëgjon dhe shpirti që nuk ngopet. Allahu ynë na mëshiro, sepse ti je më i mëshirshmi. Nëse ju nuk qani për mëkatet tuaja, kush do të qaj për ju? E lusë Allahun e madhëruar që të më dhuroj mua dhe juve për jetësin në kopshtet e xhenetit të Adnit. Amin.